Krishnik Spahiu ndan mesazhin e fortë të ekspertit amerikan. Dritana Bazovic u bë kryeministër i shtatit Mali të Zi, por i pari kryeministër shqiptar i shtetit të vogël Ballkanik. Zgjedhja e tij në këtë post ka sjellë reagime të shumta. Ish kreu i Alancës Kuqezi Krishnik Spahiu ka ndarë në rrjetet sociale një status të ekspertit amerikan Jansus Bugajski, i cili teksa ka apostuar fotot e tre kryeministrave shqiptar, thot se, nëse dhe Serbia kishte një të tillë, ndoshta do të ishte më modern dhe evropian.